Të shumta janë pikpyetjet që qëndrojnë pas këtij vendimi të Tiranës, të shumta janë pikpyetjet mbi gjitha në lidhje me veprimtarinë jo vetëm diplomatike të ambasadës dhe të Republikës së Iranit, megjithatë përpiqemi të kuptojmë diçka më shumë mbi gjitha në lidhje me atë që ka ndodhur në lidhje me sulmin kibernetik, por mbi gjitha dhe me rreziqet që na kanë ngosur më pas. Do të jetë Besmir Semane tani më një autoritet i kësaj çështje. Dhe mbi gjitha do tjetë gjithashtu edhe zoti Muzhaqi, një ekspert i sigurisë. Ergys, ta fillojmë nga ty, në fakt, qa të thot një qëndrim i tillë, një afat i tillë 24 orësh për marrëdhënie dhe tensionet mes dy vendeve, dhe Irani është një vend që është mësuar të përballet me kështu tensionesh? Do thot që e kemi konsideruar, e kemi marrë shumë seriozisht atë problem që na ndodhi me sulmin kibernetik. Do të thotë që kemi të dhëna, mendoj unë, të tjera plotësuese që argumentojnë për veprimtarinë e pakëndshme dhe parahatshme të agjenturave, të agjentëve, të përfaqësuesve të shtetit iranian në vendin tonë. Pra këtë arrim të kuptojmë. Do të thotë që si vend anëtar i NATO-s, për mbi të tjerat, duhet ta kuptojmë që ka detyrime dhe përgjegjësi dhe situata të cilat na vijnë përpara, le të themi, zgjedhjeve dhe veprimeve, të cilat duhet i marrim më seriozisht se çfarë mund t'i kemi konsideruar deri tani. Mendoj që në një lloj unifikimi edhe të spektrit politik që kemi në Shqipëri, duhet ta kuptojmë që situata nuk është fort qesharake, por është më tepër serioze se aq. Sepse nëse do ta konsiderojmë që nuk është serioze, i bie që zoti Rama ka 2 ditë që ia fut kot. Por zoti Berisha ka 2 vjet që ja fuska kot. Po mendoj që duhet ta marrim seriozisht këtë lloj situate. Nuk duhet të privojmë veten tonë nga të gjykuarit racional dhe të drejtë, por as nuk mund ta neglizhojmë situatë të tillë. Mund të konsiderohet që sulmi ndaj, le të themi, të dhënave të ndjeshme, qytetarëve tanë, të cilën do shpresoja shumë që zoti Semane na hith edhe më tepër dritë si specialist i fushës që sa thellë mund të ketë shkuar, le të themi, hyrja në të dhënat tona, mund të ketë deportuar ato në të dhënat sensitive, le të themi, të informacionit policor, të klasifikuar, të NATO-s, në cilat ne vijemi, le të themi, të sinkronizuar, sepse në një rast të tillë, pavarësisht pretendimeve të palës tjetër, neve duhet ta marrim seriozisht nëse duhet ta konsiderojmë këtë si një akt lufte apo jo, sepse ndërhyrja në të tilla nivele të informacionit, ekspozimi i informacionit ton në duart panjohura për ne, ku zyrtarisht për momentin kemi thënë që është shteti i Iranit ai që është dora kryesore që është pas, por nuk e dim se si e administrojnë ata, janë të gjitha situata që nga ana e sigurisë, pa nuk përfutem diplomaci dhe politikë, por nga ana e sigurisë duhen marrë shumë seriozisht. Është në fakt tundimi i jashtëzakonshëm për të futur në politikë, zoti Muzhaqi, është tundimi është vërtet i jashtëzakonshëm, lidhe me edhe me mënyrën se si janë përdorur dhe publikuar ato dhëna të cilat Semanaj është përpjekur t'i ndajë me publikun adresat dhe le të themi t'i bjerë këmbanave kur kanë qenë këto dhëna. Megjithatë, pikërisht jo vetëm për thellësinë në cilën kanë depërtuar shërbimet e Iranit apo çdo lloj shërbimi i huaj apo grup hakerash, cila është për masa e vërtet që nuk na ka treguar qeveria Semane e, le themi, vënjes në dispozicion hapjes pa portat të këtij hanit elektronik të Shqipërisë. Mirëmëngjes, atëherë pikë së pari kemi të bëjmë një tërë totalisht informativ nga ana e qeverisë dhe organeve përkatëse. Kjo është deklarata e tretë. Kishim deklaratën e parë të zotit kryeministër 2 ditë pas sulmit, ku tha që një shtet ose disa shtete po sulmojnë infrastrukturën kritike shqiptare, por garantoj çdo qytetar shqiptar që asnjë informacion, asnjë sigurta, server, asnjë server nuk është prekur dhe kundër ofensiva që po bën të qeveria shqiptare ishte mbreslënëse, arritën deri aty sa në deklaratën e dytë që u bën nga zonja zëvendës kryeministre dhe drejtoresha AKSH-it, filluan të përveç se dhanë garanci që nuk kemi dëmtim dhe rrjedhje dhënash, nisën të ndanin dhe dekorata për njëri tjetrin, duke thënë që ne jemi më të mirit, kemi lënë me gojë hap dhe Microsoftin për aftësitë teknologjike që ka Shqipëria. Kjo është deklarata e tretë, mbështes
lëvizjen e Zotit Kryeministër. Në fund të ditës nuk është se kemi pas në një marrëdhënie ekonomike, kulturore, politike me Iranin. Besoj që është diçka e vonuar, mund të ishte bërë dhe shumë më përpara, duke parë trendet e politikës globale. Por nga ana tjetër, përsëri nuk kemi asnjë informacion se çfarë ndodhi. Ama për herë të parë, Kryeministri pranoi që kemi pasur dëmtim të dhënash, kemi pasur rrjedhje. Besoj që ndrojmë pak këtu, nuk mund të themi dot është pak e vështirë themi që nuk e kemi idenë se çfarë ka ndodhur, po të kemi parasysh vetëm një faqe, Homelandin, famë keq. Atëherë, në qovë se bazohemi tek publikimet e Homeland Justice, faqja cila ka marrë për sipër dhe sulmin drejtë institucioneve shqiptare, postimi më shqetësues ka qenë postimi i parë që ato bën. Jo nxjerrja e emailëve të kryeministrit dhe as nxjerrja e numrave të telefonit dhe kartave të ID-së qytetarëve, megjithëse janë shumë mësuar se i ka çdo patronazhist të vendit. Por problemi kryesor ishte një video ku tregoi fshirja e mbi 150 serverave në infrastrukturën e hostimit shqiptar. Dhe kjo ngren shumë pikpyetje, si ka mundësi që një grup hakerash ose një hakrat e sponsorizuar nga një shtet i caktuar si Irani në që bëhet fjalë në këto momente, të ketë një akses të tillë. Pra e bie që shteti shqiptar dhe institucionet përkatëse kanë çeduar në çdo pikë. Pra kemi një mosndjekje të asnjë nga procedurave minimale të sigurisë së informacionit. Nuk bën vaki, nuk mund të ndodhë që hakrat të kenë akses RDP, remote desktop, pra të lidhen me serverat, të kenë akses me zemrën e sistemeve dhe të nisin fshirjen. Nuk duhet harrojmë edhe diçka. Në momentin e parë, na u tha që për të përballuar sulmin, Akshi vendosi fikjen e serverave. Unë kam qenë një ndër ato persona që e kam mbështetur dhe kam thënë që kjo është një ndër rrugët që zgjidhet për të mbrojtur. Por ne na doli që serverat nuk ishin fikur nga Akshi, por rezultonte që serverat ishin fshirë nga keqbërësit. Në qartë, dhe absolutisht e qartë. Dhe sa i tërpa rreth po bën rreth 2 muaj, me datë 15 bën 2 muaj, nuk kemi qovë dhe një informacion teknik. Të dhënat e shqiptarëve sot janë më të sigurta se dje? Të dhënat e shqiptarëve sot janë po aq të sigurta, përsa ko nuk kemi qovë dhe një reform, nuk kemi qovë dhe një person... Pa sigurta, aq sa ishin dhe dje. Nuk është hera parë që kemi në përbadhemi një rast të tillë. Këtë herë i vendosëm edhe një pyetje tjetër, lutem, shërbimet janë rikthyer gjithë efektivisht? Pjesa më e madhe e shërbimeve janë kthyer. Kemi emailet, të cilat kanë qenë të hostuara dhe të ruajtura në infrastrukturën shqiptare dhe me një njoftim nga institucionet përkatëse u tha që këto emailet kanë kaluar në cloud, pra menaxhohen direkt nga Microsoft. Por nga ana tjetër, nga informacioni që kam unë, ligji shqiptar nuk e lejon ruajtjen e materialeve të qeverisë shqiptare jashtë Republikës së Shqipërisë. Dhe këtu mund të kemi një shkelje ligji, por duke qenë se nuk jam jurist dhe fatkeqësisht nuk kam arritur deri në këto momente që të gjej ligjin në fjalë, nuk mund të jap diçka më të detajuar. Rikthehemi pak çështjes së raportit me Iranin, zoti Muzhaqi. A duhet përgatitemi dhe temi edhe në nivele tjera për një reagim tjetër ose për një vazhdimësi të ati sulmit kibernetik? Dhe mos harrojmë ishim planifikuar dhe akte konkrete, sabotajë dhe terrorizmi, o thjeshtë marje pasvordesh TikTok-u? Është për të ardhë keqë që jemi në një situatë tjilë me Iranin, sepse në politikën tonë shtetërore, gjitha qeverive dheri të njështë pas 90-ës, Irani nuk ka pasur probleme në Shqipëri, ato e kanë organizuar dhe e kanë drejtuar pushtetin e tyre të butë në Shqipëri. Fatkeqësisht, kam të drejtë të mendoj që kanë aktivitet hibrid në vendin tonë, pra kanë kamufluar veprimet e tjera nëpërmjet aktiviteteve kulturore, fetare që ato kanë bërë në vendin tonë. Irani nuk është i papranishëm në vendin tonë, madje nuk është i papranishëm në rajon, ai ka prani. Ka aktivitete fetare, ka aktivitete kulturore, ka aktivitete akademike, ka sponsorizime të njohura, po flas vetëm për ato të njohurat, të cilat është për të ardhur keq se si derivuan apo le të themi degeneruan në këtë mas për shkaqet të brendshme të tyre të faktit që opozita iraniane u vendos në Shqipëri. Pra Shqipëria ka detyrimet e veta në
blokun perëndimor në cilin neve ndodhemi dhe aspirojmë të futemi, në blokun e NATO-s në cilin neve jemi tashmë anëtar, përgjithësi kashi partnerëve tanë, dhe një nisëm e tillë mund edhe duhet të ishte trajtuar mendoj nga shteti i Iranit me një tjetër këndvështrim sepse Shqipëria nuk ka qenë edhe nuk duhet të ishte në atë kategori të shteteve me të cilat iranianët duhet krijonin precedente të kësaj natyre, që janë precedente të rrezikshme dhe janë precedente që nuk ka se si të mos merren seriozisht. Pra neve kemi pasur shumë trajtit... vonë seriozisht zoti Muzhaqi? Po përse jo, Flavio, ka baza ta mendosh këtë. Pra, dhe cila ka qenë arsyeja strategjike për ta marrë kaq vonë seriozisht, a ka pasur një përpjekje sipas jush të paktën për ta neglizhuar apo për ta administruar? Po shiko, me sa e njohim neve mënyrën se si funksionon administrata jon, mund t'i pranojmë të dyja këto. Po duke qenë se të tilla situata janë kryesisht çështje shtetërore, pra që nuk lidhen detyrimisht me qeveritë. Pa për shembull, ti ju mendoni që qeveria Rama ka marrë një vendim kështu a priori thjesht dhe vetëm se ju duke arsyeshëm edhe i drejtë edhe mori kryeministri jonë edhe këshilli ministrave? Po shikoni reagimin e menjëhershëm të ambasadës amerikane, pra ky është një sinkron. Ky është një sinkron sepse ka peshë rajonale dhe ka peshë ndërkombëtare, pra edhe mediat ndërkombëtare, por edhe strukturat shtetërore të kryesisht Amerikës, por edhe të vendeve tjera kanë reaguar menjëherë. Po mund t'ju them media ndërkombëtare falë të rëndësishme, të cilat e kanë marrë breaking news, do të thonë lajm të menjëhershëm këtë gjë. Pra nuk është i lehtë dhe nuk është i marrë mesazhin drejtoi mediave ndërkombëtare, pikërisht edhe fakti se ishte i titruar në anglisht. Pikërisht, unë kam dieni edhe për zhvillimet e tjera të menjëhershme të medjave që e kanë marrë shumë shpejt lajmin pasi ka dalë nga mediat shqiptare, edhe e kanë xhiruar menjëherë, madje në dienin time kanë qenë mediat lindore që e kanë marrë të parat. Në dienin time, por nuk është e kam monitoruar, por nuk e kam ndjek me aq vëmendje, por ju them që është një situatë e cila e tejkalon le të themi dimensionin e qeverisë tonë shqiptare. Normalisht që neve dim tashmë që qeveria jonë ka qithë hapsirën edhe drejtë në Zotit që me e shfrytzu si ti dojë qefjet ashti këtë loj aseti, le të temi, politik të momentit, po mund kemi pasur edhe neglizhenca në këtë drejtim, në botën e ekspertëve të sigurisë, pa në botën e sigurisë, ku unë punoj edhe lëvizë dhe konsultohem edhe flasë me njerës mbrenda dhe jashtë vendit, kemi pas për kohësh informacione që iranianët kanë aktivitetin e tyre në rajonin tonë, nuk po merrem me rajonet e tjera, se Irani është një shtet i konsoliduar, është një shtet qendror, është një shtet i rëndësishëm, nuk është fare një shtet që mund të merret lehtësisht, është një shtet me mençuri, me organizim, me inteligjencë të avancuar. Më fal? Irani ka shkaktuar trazira në shtete shumë të mëdha dhe të zhvilluara se ne. Por para trazirave, ka organizim, Flavio. Pra ka infrastruktur të besueshme të tje në shumë vende. Jo vetëm në vende që e rrethoj në rajon, pra në lindjen e mesme, por hapet më tepër se aq. Pra ne po them që ishte për të ardhur keq, dhe është për të ardhur keq, që në një vend si Shqipëria që e ka lejuar Iranin, që të ushtroj, le të themi, atë ndikimin e tij, me aq sa mund të ndikon të ai në Shqipëri, po mos harroni që edhe në Kosovë ato ka një ndikim, të derivon dhe mos amenaxhon të si për shembull e marr si shembull, të si që ka marrë Kina. Pra edhe Kina ka pasur pak kënaqësitë veta të rënda me mënyrën se si shteti shqiptar administroi situata të caktuara me personat pa dëshiruar për Kinën, por e administroi ndryshe dhe vazhdoi aktivitetin e saj, pa tregon një peshë, një autoritet le të themi, një karizëm diplomatike goxha më të avancuar për mendimin tim se sa po tregon Irani për momentin. Sigurisht që situata e mekut në Shqipëri është një çështje goxha më e mprehtë se sa le të themi ato ujgurët e Kinës, por gjithsesi, mënyra se si janë lejuar iranianët që të operojnë leht, kulturalisht, fetarisht në një vend si Shqipëria ku nuk i kanë aq të forta le të themi të paktën lidhjet fetare dhe kulturore, është problematike. Dhe është për të marrë konsiderat dhe mendoj që shteti shqiptar duhet të jetë ai që do të jetë jo vetëm më i vëmendshëm, por të jetë edhe më i mprehtë le të themi në mënyrë se si do ta trajtojë këtë,
nuk më pëlqen reagimi i shtetit iranian që përpiqet i shmanget këtë situatë. Nuk është e mirë, nuk na ndihmon. Absolutisht jo, po ndërkohë Ergys do të dia në vlerësimin tënd dhe kam shtypin është për të dy kjo pyetje, dëmi dhe rreziku që i kanoset qytetarëve shqiptarë, edhe pse një pjesë e madhe e atij dëmi ju bë kam shtypin me atë që ndodhi me Albanian dhe me hapësirën virtuale të shtetit ton, po a ka më rreziqe, a ka më kanosje nga akte të ndryshme terroriste deri tek akte sabotazhi elektronike? Ergys për ty dhe për ta mbyllur Besmirin. Po, besoj që ekziston risku. Atë që neve mund ta konsiderojmë si një element të prapambetur nga ne, që nuk kemi digitalizim masive dhe ekstrem të shumë operacioneve në Shqipëri, për momentin mund ta konsiderojmë si një aset, sepse një pjesë e rëndësishme le të themi aktivitetit ton shtetëror social nuk ka mundësi të kërcënohet sepse nuk është kaq e digitalizuar, por ekziston risku, dhe risku kryesor për mendimin tim, domethënë në shikim real, është pikërisht ajo mungesa informacionit që kemi për ekspozimin e informacioneve sensitive tona, pra siç u thash, edhe të brendshme, informacionit kriminal, policisë, të shërbimit informativ, por edhe të atyre informacioneve që na lidhin me NATO-n, që ka të bëjë me procedurat dhe veprime ushtarake, procedurat dhe veprime të aleancës të Atlantikut Veriror. Pra, kjo për mendimin tim është risku më i madh të cilën neve kemi, por nuk mund të përjashtohen edhe akte të tjera, jo vetëm digitale, por akte konkrete terroriste, sepse e dim që iranianët kanë pasur precedent para pak kohësh, mos gaboj u bën 2-3 vjet që patën një tentativë për një akt terrorist ku organizatat partnere në bashkëpunim me shërbimet tona arritën ta parandalonin atë akt terrorist. Pra kemi të drejtë të mendojmë që ekspozimi i madh që Besmiri thot me të drejtë që kemi një terr informativ, po duhet ta mendojmë që kemi një ekspozim, një rrjedhje të madhe të informacionit ton, i bashkuar me precedentët, i bashkuar dhe me situatën e vazhdueshme kur iranianët e shprehin pa kënaqësinë e tyre ndaj prezencës së MEK-ut këtu, që e kanë manifestuar edhe me operacione konkrete, me dëshirën për të eliminuar edhe fizikisht personazhe të caktuara të këtij grupacioni, mendoj që ne na ekspozon në këtë drejtim edhe me akte të tjera që ndoshta nuk do kenë më për objektiv, pra mund të mos kenë më për objektiv antarët e MEK-ut këtu, që janë, le të themi, problemi drejt për drejt i shtetit të Iranit, po mund të kenë edhe objektiva të tjera të cilët duhet marrën konsiderat nga organet tona në bashkëpunim me partnerët tanë, të cilët duhet ta them që janë në lartësinë e dur dhe janë detyrat e shtëpisë që na kanë privuar, dhe Besmiri e ka shprehur shumë më qartë se unë se pse detyrat e shtëpisë kanë ceduar në rastin e sulmit kibernetik, dhe ndoshta mund të marrni për shembull Kosovën që u lajmërua në media, duke mos qenë fushës, e vura re nga mediat, që patën dhe ata një sulm kibernetik që e deklaruan që e kanë zbrapsur me sukses, nuk e dia kanë përballuar një intensitet të njëjtë apo të ngjashëm me tonin. Po mendoj që isha i qartë në atë kërcënim që mund dhe duhet të presim në të tilla raste, dhe jo vetëm nga Irani, por edhe nga personazhe të tjerë të botës së krimit, kryesisht të botës së krimit të terrorit, të cilët mund bëjnë aleanca në të tilla raste. Ofrojnë shërbimet e tyre kundrejt pagesës. Mund bëjnë edhe aleanca, pra ne kemi pas deklaratat, mos harroni deklaratat e ISIS-it, pavarësisht se sot neve mund të mos ta quajmë si një strukturë të plotë dhe funksionale ISIS-in, po ata kanë pasur deklarata që do të bëjnë sulme të tilla, pra do ta marrin konsiderat sulme të tilla. Le të themi që bota rekrutimet e ISIS-it në rajonin ton, bota e interesuar për të bërë aktivitet të tillë, tashmë mund bashkoj forcat dhe neve duhet që të rrisim nivelin ton të ndërgjegjësimit. E kam thënë dhe përsëris në mendjen tuaj, shqiptarët tashmë nuk duhet ta konsiderojnë antarësinë NATO si një xhiron perëndim apo si favore që do marrim nga perëndimi, si leje pune etj etj. Duhet ta konsiderojmë si një situatë reale ku në një dhomë me elefant që shtyhen edhe grinden apo ndoshta edhe pajtohen herët apo vonë me njëri tjetrin, ne nuk jemi këto elefantët, por duhet pozicionohemi aty ku në Leverdis. Dhe ne jemi pozicionuar qartë në bllokun perëndimor dhe në aleancën e Atlantikut Verior. Ky është, le të themi, ndërgjegjësimi që duhet kemi parasysh për momentin dhe në vazhdimsi. Nëse infrastruktura jonë sociale ndryshon, që është për të çuditë se edhe në kohët osmanlive kemi qenë goxha më perëndimor se të tjerët, atëherë le të tërhiqem unë edhe të dalin të tjerë që i brez tjetër i sigurisë që
ta vlerësojnë ndryshe situatën. Absolutisht e qartë, edhe mesazhi i fundit pak me spond muzhaçi po quhet dhe vlerësohet. Ndërkohë Semana, për ty? Tani Semana nuk më dëgjoj apo nuk po dëgjojmë Semana? Nuk po dëgjojmë Semana, më sa po shoh. Nuk dëgjoj asu, nuk e ndjoj Semana. Semana, të të përshëndesim me xheste apo do vish mes nesh? Me dëgjoni tani. Okej. Okay. Atëherë rreziku është permanent. Kemi qenë të rrezikuar më shumë se nga të tjerët, kemi qenë të rrezikuar nga vetvetja, sepse nuk ishte Irani që na nxorri të gjitha informacionet, të gjitha informacionet personale dhe sensitive të qytetarëve shqiptar. Ishin euro. Dalja këtyre të dhënave ka bërë dhe më të thjesht një farë mënyrë dhe hakerimin nga shtete si Irani. Do jetë konstant dhe në të ardhmen. Si që tha dhe Ergysi, kemi pas sulme të vazhdueshme gjatë dy javëve të fundit, u sulmu Estonia, u sulmu Kosova, u sulmu Mali i Zi, kanë qenë sulme goxha të sofistikuara dhe të sponsorizuara nga shtetat të ndryshme, por nga ana tjetër nuk kemi pasur çdim të sistemeve të informacionit këtyre shteteve. Pra Shqipëria ishte i vetmi, ose mund të themi është rast unikal në botë, ku e gjithë infrastruktura shtetërore bie. E kuptoj shumë mirë nëse do kishim një sistem të hakeruar, po jo të gjithë infrastrukturën. Dhe se si u hakerua Shqipëria dhe sa të aftë ishin hakrat, mund të kuptohet shumë thjesht nga leximi i mailëve që vetë hakrat kanë nxjerrë. Nëse kemi drejtora, drejtorish, ministra etj. Që komunikimin zyrtar mbajnë me Gmail dhe me Yahoo dhe me Hotmail, besoj që akoma kishte Hotmail, sidomos Yahoo-ja ishte goxha përdor, kurse ministrat, nga që janë një shkallë më lart, përdorin Gmail. Dhe shkëmbenin informacione zyrtare. Kur kemi struktura drejtuese të akshit që emailet zyrtare i bënin forward, pra i kalonin në adresat e tyre, në mailboxet e tyre personal në Gmail, vetëm kaq do mjaftonte që prokuroria shqiptare të niste një hetim të mbrëmshëm. Ka që partner, kushtoj presidencën Hillary Clinton? Pa tjetër, partnerit në ndimuan të gjenim kush ishte ai që na sulmoi, si që thash dhe në fillim, mbështes totalisht, me gjithë është të vonuar, vendimin e qeveris për pezullimin, ndërprerjen totale të marrëdhënieve diplomatike, por nga ana tjetër nuk mundet dhe nuk duhet që këtë çdim shtetëror ta fshehim pas një sulmi të një organizate terroriste. Pra duhet të kemi hetime të mbrëmshme, gjithë ato persona të vendosen para përgjegjësisë, ato persona të cilët që duan në zbatimin e procedurave, nuk kemi të bëjmë me gabim ose me diçka njerëzore. Kemi të bëjmë me mos zbatim të procedurave dhe kjo nis nga ministrat etj. Mjafton që edhe më vjen keq edhe për diçka. Qesha hakerë për se si një shtet i tërë mund të ndodhë që të kenë një konvergim aq të madh sa se cili të bëj gjën e gabuar me korrektësi. Të gjithë gjën e gabuar me korrektësi, si kur të ishin porositur me një dorë vetme, por nga ana tjetër, duhet të ngredhë një alarm tjetër. Fatkeqësisht, pjesa më mëdhe me medjave nuk e kanë trajtuar ashtu si që duhet problemin, pra smica e medjave kërkonin më zgjenin në një email tenderi, një që personalisht nuk me intereson fare, sepse ka mjaftueshëm informacion për abuzimet e tilla në fushat e ndryshme në Shqipëri, dhe kjo nuk është se dështonte ose dhe ju ullë të pikë qeverisës së institucioneve të caktuara, por nuk merë nga ana teknike dhe si që doj shteti shqiptar nga ana teknike. Nga ana tjetër kemi një opozit totalisht të përgjumur. Në dy muaj kemi diku të 2-3 status e Facebookut nga politikan periferik, por nuk kemi një shkres zyrtare nga opozita aktuale drejtuar parlamentit, drejtuar akshit. Pra një aksion politik, nuk kemi një aksion. Ajo që kuptoj unë është që sigurisht nuk arrin të kuptojnë akoma se sa delikata dhe sensitive është kjo situatë. Këto informacione që kanë dalë do na njihen gjithë jetën. Mbrëm po dëgjoja emisione të ndryshme televizive ku flitej për hapjen e bastave online. Dhe në një kohë kur kemi të gjitha dhënat personale të qytetarëve shqiptar me ID, me datë lindje dhe me çdo informacion tjetër, në momentin që do hapen bastet, besoj do hap një account dhe të luajë në emrin tuaj. Flavio. Faleminderit Besmir, të lutem vetëm bëj çat duash në emrin tim, vetëm bast për Interin mos vë kurr. Dakor, dhe ju faleminderit, ju përshëndes. Pasi të mos bastin për Interin, do ju dërgoj çetinën.